nxjerr disa pyetje të vështira për ty dhe Egonin. Që ju të përgjigjeni dhe në rast se përgjigjeni gabim, kemi ruletën ruse me shotsa. Okej. Pak të do pi. Okej. Pak të s'do marrin vesh gjë në fund. Okej. S'është fjalë. Unë rrotulloj ruletën në rast se ju përgjigjeni gabim. Qoftë se përgjigjeni sakt, unë rrotulloj ruletën për kundërshtarin tuaj. Shumë Squid Game kjo. Okej. Jepi. Aty ku bie zari, merret shotsi. Okej. Personi që e pi mund të reagojë si dhe dojë me fytyrën e tij dhe personi që ka përballë duhet gjejë nëse ishte ujë apo alkool. E po pres të gjej ndonjë gjë Në rast këtu. se gjen sakt, Okej. personi që piu shotsin pi dhe një tjetër. Në rast se gjen gabim, personi që u përgjigj pi një shots për vete. Okej. Okej. Jeni gati? E ndjej Jemi që gati. në përfundim të kësaj loje do jem tap. Okej. Po. Atëherë, pyetjet që kam përgatitur për ju janë pyetje me nga katër alternativa. Do ju lutesha të prisnit përfundoja me alternativat para se të përgjigjeni. Okej. Dhe personi që thot i pari përgjigjen e saktë fiton. Okej? Jeni gati? Okej. Gati si jemi, po. Okej. Okej, fillojmë atëherë. Kush ka shkruar librin Krim dhe Nënshkim? Ndëshkim. Leo Tolstoy, Fyodor Dostoyevsky, Anton Chekhov apo Nikolaj Gogol? Dostojevski. Dostojevski. E sakt. Pra Egon, je gati për shotsin e parë? Patjetër, më. Unë për raki kam marrë, pse? Mos se nuk e harro di unë. reagimin e fytyrës, ë? Atëherë është 28-a e zezë. Okej. 28-a e zezë. E gjete. Jo, E gjeta. e gjete? Okej. Hajde gëzuar. Deri që letra mos ta shikoj Viola. Shots. Alkool apo ujë? Alkool. Alkool. Hapi letrën. E gjeti Alkool, e gjeti sakt. sakt. Atëherë Egon. Duhet pish tjetër. Dyshi i zi. Këtë nuk ka nevojë ta gjej njeri. Ky është thjesht dënim për Egon. Ah, okej. Po ta shohim për kuriozitet ç'a ishte? Ç'a mendon se ishte? Ujë. Ha! Ai Viola për pak u dogje. nuk lexoj dot nga syt. Ah, Ah, alkool. Okej. alkool. Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Vazhdojmë. Kush e ka shkruar librin Për kë bien këmbanat? Hemingway. Fal. Atëherë Viola sapo skualifikove një shots për ty? Po. Okej, më fal. Të kërkoj shumë ndjesë fantazmë. Nuk ka ndjesë me fantazma. Ah, okej. U gabove dhe do ndëshkohesh. E pranoj. 17 e zez. Okej. Gati? Gati. Më shikon në sy sepse edhe nëse është alkooli nuk do Drejt, reagoj. Edhe në sy. Alkool. E gjej. Nga e di nga gjëra nga që pulitë syt. Po kam probleme me sytë, unë, më thi mos e merr seriozisht. Personi pash atë pikën e vogël të lotit që Që se loti që ti po. Jepi, jepi, jepi. Tu thelbi i muhabetit nuk është Okej. dhjeta, e? 19 e kuqe. E marrim. Okej, gati do përpiqem mos reagoj në rast se është alkool. Ujë. Okej. Pyetja e radhës. Jo, s'ka Ah, pyetje. jo. Oh, shots? fal, Do të harrova. thënë te pyetja e dytë e unë më të dy, okej. Atëherë. Cili roman i shkrimtarit shqiptar Ben Blushi zhvillohet pjesërisht në Vlorë? Otello, Arapi i Vlorës, Të jetosh në ishull, Kandidati apo Hëna e Shqipërisë? Duhet jetë jetosh në ishull për ishullin e Sazanit. Gabim. Egoni me sa duket pas ka shef shtëpi. Jepi mër shok, jepi. Deri në fund tash do jemi. Nënta e kuqe. Nënta e kuqe. Çfarë do ketë vallë tek nënta Kush e e ka kuqe? shkruar nëntën e kuqe? Ah, po kush e ka? E gjetëm. E gjetëm. Që Ta keni të sigurt unë nuk e nuhas dot se jam me grip. Okej. Kështu që nuk kam asnjë shans ta kuptoj pa e provuar. Është femror dhe si jep e veten. Uj. E saktë. E saktë, uj. Kjo është për të holluar alkoolin. Po. Okej. Mhm. Do të pi tjetrën tani e goni. Po, sepse ti e gjetën të saktë. Ah. 12-ta e kuqe. 12-ta e kuqe mos e pim njëherë? Prit ta shohim. Ë Këtu jo. No, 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 no. Edhe këtu jo. Mhm. Se që më vinë mend vërda. Okej. Dhe akoma s'kemi filluar tamam. Alkool. Jo, ishte ujë sepse ishte edhe me bulza. E po mirë se duhet pas alkoolit se hidraton trupin. Po. Atëherë. Cili libër tregon historinë e një djali që viziton asteroidin B612? 20.000 lega në det, Princi i vogël, Rreth botës për 80 ditë, apo jo udhëtimi në qendër të tokës? 20.000 lega në det. Gabim. Oh. Se besoj, Është në Princi i vogël. Princi i vogël. Okej, po. Okej. Gati Egon, Egon do desh, Egon. 15 e zezë. 15 unë e kam kështu numër Të të bëf mbar. mirë. Do të shohim reagimin tani. Alkool ishte. Pse vetëm unë do dehem? E ke ti radhën do Ah, dehem. pse ishte ujë? Ishte ujë. Okej. Jepi Ore keni kursy alkoolin ju çfarë bëni kështu? kinotazma. Teta e zezë. Okej. Okej, hmm. E ke kollaj ta gjesh. Shpresoj. Do ndim. Po teta e zezë që më duket është konsumuar. Teta e Është zezë. konsumuar. I e po. Po po. Mhm. Okej, rrotullojmë prapë. Okej. Vazhdojmë. 0. Zero. I bi mos pi. Mendove se do shpëtoje. Ha, qa më ra këtë herë? Këtë radhë është 19-ta e kuqe, 19 e kuqe. që është konsumuar. Po, pra se e kisha unë. Edhe një Shëtë herë. me fat. Po, nuk e di. S'të dashka alkooli. Nënta e kuqe është konsumuar? Shpresojmë që jo. Po, është konsumuar. Okej, e bëjmë Okej. edhe një herë fantastik. Nuk dua të jem e, e, e drejtë. Okej. Ha, ku jemi? 32-shi i kuq. Duhet ta kemi, besoj. Okej. Se kaq kollaj do shpëtosh ti. Vazhdojmë? Mhm. E, Unë duhet ta gjej tani? Jo, s'ka nevojë. Okej. Ha ha ha, ishte alkool. A, po. E gjeta. E gjete, duhet pi prapë unë tani? Jo, s'ka nevojë. Vërtet? Dy shoca për round. Okej. Ah, okej. Kush e ka shkruar romanin Kufoma? Ismail Kadare, Fatos Kongoli, Dritëro Agolli apo Ridvan Dibra? Fatos Fatos Kongoli. Kongoli. E saktë. Të saktë, shpëtuar, Ishin ja të hodhëm. dy të saktë. Kush e pi? Shocin. Ta bëjmë cheers. Jo, se Jo, radhë okay, bëjmë skip, e lëm, e ishe lëm, gjithë bëjmë të skip. dy. Po, bëjmë Bëjmë skip se sikur ishim, shim se- ishim, po, nuk ja vlen të bëjmë i tap kaq Zjat shpejt. kam përshtypjen kjo, kjo loja. Zjat.